Fjala. Urdhron, zoti Rushaj. Ky është programi politik që i ka paraqitur kryeministri i Republikës Shqipërisë. Siç do u diskutua tek mbledhja e konferencës kryetarëve, ai vetëm këtë seancë ka të drejtë të konsultohet me ju për të caktuar datën në mënyrë që të rakordoni agjendën dhe zotëria të jetë këtu kur flitet për programin e tij qeverisjes. Opozita respektoi detyrimin kushtetues, ndenjti në seancë dhe dëgjoi lloj-lloj gjërash që vetëm programës kishin vendin. Tashti ne kërkojmë dhe propozojmë që ndërpritet seanca, kryeministri të vi këtu të paraqitet dhe pastaj ne të vazhdojmë debatet për atë. Për çfarë ai na propozoi, për çfarë ai propozoi shqiptarëve që do bëj 4 vite të ardhshme. Tashi duhet dëgjoj cili është mendimi i opozitës për propozimet e tij. Është diçka që është sa kushtetuese, aq dhe arsyeshme zonë kryetare, kështu që propozimi im që ndërpritet seanca dhe kryeministri të vi në seancë. Faleminderit. Vijojmë me rendin e ditës. Fjalën e ka zoti Lulzim Basha. Rregulloria ka përcaktuar qartësisht vijimsinë e punës së kësaj seance. Dhe nuk ka asnjë nen në këtë rregullore që i përkthehet në përgjigjet kërkesës suaj, kështu që ajo na orienton për të vijuar debatin dhe u ftoi zotin Lulzim Basha. Faleminderit. Zonja kryetare, fryma nëni 110 është e tillë. Diskutime që u bën në konferencë kryetarësh janë të tilla, apo jo? Është e vetmja seancë ku kryeministri bashkërëndon me ju për të caktuar datën e seancës. Në shkeljit rregullores, sepse në të kundër, po të ishte seancë normale, do duhet të zhvilluar nesër seanca. Ose gjithë kjo që është bërë është e pavlefshme. Na thatë që ka parashikuar këtë gjë rregulloria, sepse kryeministri duhet të rakordoj agendën e ti për qenë kuvënd. I dha mundësi në shkeljet rregullores që ajtë vitë paraqitet në kuvënd. E dëgjuam 2 orë para ditët fliste. Tashi ajtë duhet vi për respekt e para ndaj qytetarve të cilu propozoj një program qeverisës. Të gjoj çfarë mendojnë përfaqësuesit e atyre që në kanë votuar. Atë po presim. Rregulloria ka përcaktuar si detyrim korumin e nevojshëm për të filluar seancën dhe ka përcaktuar rregullat, të cilat unë i lexova për rastin konkret të diskutimit të programit politik dhe miratimit të përbërjes së Këshillit Ministrave. Kështu që vazhdojmë me rendin e ditës, fjala për zotin Lulzim Basha. Draw.